ky që mendon që me ardhin e ti në pushtet e çliroi Kosovën, kështu ka thonë, ky që mendon që historia e Kosovës fillon me ardhin e ti në pushtet, le ta zgjidh problemin, mos dëgjoj asnjë njerëj. Ky që mohon që dikur shteti Kosovës kishte kontroll mbi verivën e Kosovës, ky që mohon që ai shteti Kosovës e kishte lidh dhe kishte ngrej zhak Gjuriqin, e kishte lidh në verivën e Kosovës për disa orë forcat e policisë speciale të Kosovës kishin zhbloku, kishin heq barrikadat, ka qenë kështu apo jo? Sakt. E tash po gjithmonë çdo veprim është bën në koordinim me ndërkombëtarët. Mendon ti se FSK-ja do të shëndrohej në ushtritë Kosovës pa miratimin dhe koordinimin me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Ishte një njeri, James Mattis. E prandaj po që ja komunikoi direkt ish kryeministri Haradinaj. Ky tash mos ja i zonë. Mos ja është ky shumë i zoti, mos i ka dron sikur Irani, apo kupton, ky prodhon drona, prodhon ardhma moderne, tank se prodhon. Ky nuk ka helikopter për të sjell policinë tonë nga kufini në fund të mram, i mori e Uleksi Solli. Atë serbin e arrestuar e kanë bajt me një barak, me një kontinjer, nuk kanë mujt me sjell në burgun e Prishtinës. Ky që s'ka kurgja, ky që kurgja nuk ka, hiç absolut kurgja, për pos gojen e ti, që nuk di se si jep herë ndjallë, herë në shmajt, vetëm duke sha, duke thy, dhe vetëm duke refuzu çdo gjë. Ky a vetëm refuzus. Ky nuk është njëri i cili ullet në tavullin me ndërkombëtarët edhe i thot se kjo, si pas mendimit tim, do t'ishte zgjidhja. Kur ne e dim që të gjithë që problemi veriv të Kosovës është puro politik, zgjidhet vetëm me mjete politike, me presionin i cili do vjen dhe ka qenë i ushtruar mbi Aleksandr Vučićin. Deri tani po. Gjithmonë dhe politikant ton do thot e kanë ditë një gjatë të tilë, por kanë qenë të detyruar të ulen të flasin edhe me kriminal, edhe me banda, edhe me urat, me këto rojat e urës, me gjithë këta pse, se janë pjesë e veriut Kosovës dhe pjesë e serbëve.